What's up, what's up? Ne, ok, ne. Chaos in the house, bënën I goti. Hajde me neve pse po pret. Kërkush se bon ma mirë, kërkush se bon ma let. Kërka se ki ma lirë, edhe t'i pedin vet. Edhe t'i pedin vet. Chaos at in the house, house. Vera kejt që shni, firri kejt që I nje. Ne jam ma e mirë, kur na vina në qytet. Vera pjot me deal, na e bujna ma në zet. Chaos at in the house, house. Përfito 500 minuta, 500 SMS dhe 500 MB internet dhe bëu pjesë e komunitetit më të madh. Hey, pse po pret? Naja, ok, nej.